Mirëmbrëma të ndruar shikues, po e nisim edhe një edicion të ri të magazinës informative të RTK-s Lajmet e fundit. Sonte pjesën qendrore do t'ja kushtojmë raportit të Komisionit Evropian për Kosovën. Përgjetjet e këtij raporti në aspektin ekonomik në një lidhje të drejtpërdrejtë do të flasim me njohësin e çështjeve ekonomike Emanuel Bajra. Ndërkaq për të gjeturat e raportit për fushën e medias, do të flasim po ashtu në një lidhje tjetër të drejtpërdrejtë me kryetarin e AKK-s Gjemal Dreqa. Do cilëm edhe zhvillimet kryesore që shënuan ditën e sotme dhe rubrikat e rregullta, por në fillim t'i ndjekim bashkë kryetituit. Komisioni Evropian në raportin e fundit vlerëson përpjekjet e autoriteteve kosovare për forcim të rendit e ligjit, liberalizimin nesër në agjendën e Brukselit. Kryeministri shqiptar Edi Rama i kërkon Këshillit të Evropës të shpallet i pabazë raporti i Dikmartit. Ministri Agërvala takon homologën gjermane, kjo e fundit thotë se qëllimi i Gjermanisë është vendosja e shteteve të Ballkanit në qendër të politikës evropiane. Ministri i Mbrojtjes Armand Mihai takon emisarin amerikan për dialogun Gabriel Escobar, thotë se Kosova e ka destinacion antarësimi në BE dhe në NATO. Nisim tani më gjerësisht. Kosova ka pasur një stabilitet politik përgjatë këtij viti. Ky është vlerësimi që dha komisionari për fqinësi dhe zgjerim Oliver Varhelli para antarëve të Parlamentit Evropian, teksa prezantoi pakun e zgjerimit për Ballkanin Perëndimor. Varhelli theksoi se kanë qenë në dieni se Kosova ka bërë përpjekje për forcim të demokracisë dhe rendin e ligjit, si dhe intensifikimin e luftës kundër korrupsionit. Ndjekim një përmbledhje të raportit për Kosovën, ku paraqiten të arriturat dhe sfidat. Kosova ka shënuar pak progres në krahasim me vitin e kaluar. Kështu thuhet në raportin për Kosovën të publikuar gjatë ditës nga Komisioni Evropian. Komisionari për zgjerim i Bashkimit Evropian, Oliver Varhelli, foli për vazhdimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse Serbia dëshiron të përshpejtojë aderimin e saj, atëherë sigurisht ato mos leti që ka mund të bëhet është kjo përafrimi me politikat e vetë, për shkak se kjo mund të krijoj atmosferë shumë pozitive tek shtetet antare që të përshpejtohet ritmi i negociatave. I pyetur për vizat, komisionari tha se Kosova ka përmbushur të gjitha kushtet për liberalizim dhe ka vazhduar punën në luftim të korrupsionit. Puna në Kosovë është zgjeruar madje në aspektet e tjera, që i bie luftimi kontrabanduesve, krimit organizuar, korrupsionit, realizimit të synimeve në teren dhe pastaj prezantimin e rezultateve të kësaj pune në mënyrë sistematike para shteteve anëtare. Mu ashtu si që kemi sugjeruar ne, dhe ky ndërtim besimit tashmë, shpresoj që ti shpaguaj këto investime në fund të këtij viti. Pavarësisht këtyre deklarimeve, në raport thuhet se korrupsioni është i përhapur dhe mbetet një çështje shqetësuese. Vlerësimi i njëjtë mbetet edhe për gjyqësorin, për të cilin thuhet se Kosova është në një fazë të hershme për të zbatuar standardet evropiane në fushën e gjyqësorit dhe të drejtave themelore. Raporti vlerëson se Kosova ka një qeveri të qëndrueshme, por kritikon punën e kuvendit i cili nuk mund të miratojë ligje, të sigurojë korrum të nevojshëm dhe jep disa kritika për qëndrimet e opozitës në kuvend. Për çështjet ekonomike, thuhet se Kosova ka mungesë të diversifikimit të ekonomisë, në orientimet në strategjinë e energjisë dhe se është bërë pak përparim në përmbushjen e agjendës së gjelbër. Raporti vlerëson se Kosova ka bërë përparim të kufizuar në adresimin e rekomandimeve të raportit të mëparshëm sa i përket lirisë së shprehjes. Ndërsa autoritetet në Kosovë, prezidenti Vjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti kanë pranuar raportin e progresit nga shefi i zyrës së BE-s Thomas Zynjong. Prezidenti Osmani ka rithiksuar për kushtimin e institucioneve të Kosovës për antarësimin në Bashkimin Evropian si prioritet shtetëror i vendit. Ndërsa, kryeministri Albin Kurti ka thënë se vendi ka shënuar progres në shumë fusha. Ai ka deklaruar se Kosova ka filluar përgatitjet për të aplikuar për antarësim në Bashkimin Evropian. Raporti i Komisionit Evropian për vitin 2022 u është dorëzuar institucioneve të vendit. Ky raport u dorëzua nga shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Zynjong, fillimisht në presidencë e pastaj në qeveri.
Me këtë rast, presidentja Vjosa Osmani tha se Republika e Kosovës formalisht do të aplikoj për antarësim në Bashkim Evropian, duke theksuar nevojën e përshpejtimit të këtij procesi, si dhe nevojën urgjente të përmbylljes së procesit të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Në këtë drejtim, ajo ka përmendur hapat konkret të ndërmarra nga institucionet vendore për forcimin e sundimit të ligjit, demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Ndërsa kryeministri Albin Kurti në konferencën për media tha se raporti e përgëzon Kosovën për stabilitetin dhe qëndrueshmërinë politike. Kemi rritur luftën kundër korrupsionit, e cila deri tani ka rezultuar në më shumë se 780 operacione policore kundër krimeve ekonomike dhe të korrupsionit, me më shumë se 2200 persona të arrestuar, prej të cilëve afër 300 zyrtarë shtetëror e 68 grupe kriminale janë shkatruar. Dhe janë konfiskuar 1.7 ton drogë. Janë shkatruar 5 laboratore të drogës dhe janë mbyllur 11 rrugë ilegale në veri të vendit. Sa i përket kritereve ekonomike, ekonomia konkurruese dhe zhvillimi ekonomik janë para kushte për mirëqenje më të mirë për qytetarë, por dhe kriteri rëndësishëm në avancimin drejt Bashkimit Evropian. Me një qeverisje të mirë të drejtë zhvillimore, po ofrojmë një klim të përshtatshme të bërit biznes. Ambasadori i BE-s në Kosovë, Thomas Synjog, ka theksuar se raporti si vetëm i Këshillit të Evropës një progresin e përgjithshëm të Kosovës, veçanërisht në sundimin e ligjit. Thank you, Mr. Prime Minister. Kosova ka shënuar progres në shumë fusha, në media, në fushën sociale, në punësim, dogana, një ndryshim i vogël pozitiv është vërejtur edhe në sektorin energjetik, por vazhdon të mbetet breng furnizimi me energji elektrike. Kosova ka implementuar edhe disa akte legjislative që janë të rëndësishme për qytetarët dhe BE-n, por ne rekomandojmë që të përmirësohet fusha e edukimit dhe kujdesit shëndetësor. Ndërsa për mundësinë e liberalizimit të vizave, pas takimit dhe diskutimeve të Këshillit të Evropës, Kurti u shpreh optimist duke theksuar se Kosova tashmë i ka plotësuar 95 kriteret e përcaktuara. Para 3 muajve janë bërë 4 vjetë prej se Komisioni Evropian për herë të dytë ka rekomanduar heqjen e regjimit vizave për Republikën tonë, për qytetarët tonë, për të jashtuar edhe më tej vlerën Kosovës dhe orientimit të saj, është qeveria jonë e cila ka përmirësuar imazhin e Kosovës. Pra, ata që kanë qenë skeptik, nuk kam se të jenë më skeptik, me qenë se edhe imazhin e Kosovës është përmirësuar dukshëm. Kurti për fund theksoj se kanë filluar përgatitjet për dorëzim të aplikacionit për antarësim në BE. Raporti i Komisionit Evropian për Kosovën konstaton se transmetuesi publik i Kosovës ka hyrë në një fazë të re të zhvillimit, duke e cilësuar procesin e përzgjedhjes së bordit RTK-s dhe më pas edhe të drejtorit të përgjithshëm nga bordi si të bazuar në meritokraci. Raporti progresit i publikuar në Bruxell përmban vlerësime pozitive për zhvillimin e RTK-s, ku post tjera shpërmenden proceset e bazuara në meritokraci për përzgjedhjen e bordit të RTK-s dhe drejtorit të përgjithshëm. Kuvendi i Kosovës zgjodhi një bord të pavarur të transmetuesit publik i bazuar në merita, transparencë dhe profesionalizëm, me përfaqësim të barabartë gjinor, ndërkaq bordi zgjodhi drejtorin e ri të përgjithshëm me mandat 3-vjeçar. Procesi u vlerësua si i bazuar në meritokraci nga organizatat ndërkombëtare dhe vendore që monitoruan procesin, thuhet në raport. Aty përmenden veprimet e bordit për shkarkimin e ish-drejtorit të përgjithshëm nën pretendimet për keq menaxhim. Bordi aktualisht është duke ndërmarrë ndryshime në RTK për ta bërë atë më efikas në ofrimin e shërbimeve për publikun. Transmetuesi publik ka hyrë në një fazë të re të zhvillimit të tij me bordin e ri. RTK-ja tani ka të shtrirë mbulimin e saj duke përfshirë edhe pjesën veriore të Kosovës, theksohet ndër të tjera në raport. Raporti përmend edhe nismen legjislative për rishikimin e ligjit aktual për radiotelevizionin e Kosovës, që ka nisur në vitin 2019, por procesi është i ngadalshëm. Projekt ligji i ri përfshin një model financimi real dhe të qëndrueshëm për RTK-n. Këto vlerësime për transmetuesin publik të Kosovës, të përfshira në raportin e progresit, u publikuan në kohën kur transmetuesi publik megjithatë po përballet me krizë të madhe financiare, e cila po u pamundëson strukturave të reja drejtuese, ndër të tjera edhe për zbatimin e plot të ligjit për RTK-n.
por me gjithë këto shkurtime, RTK këtë vit nuk ka hyrë në borxhet e reja. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kërkoi nga Këshilli i Evropës rishikimin e rezolutës për raportin e Dikmartit dhe e shpallë të pabazuara akuzat për trafikim të organeve njerëzore gjatë luftës së fundit në Kosovë. Për më tepër, ai prezantoi një rezolutë të Shqipërisë e cila kërkon që akuzat e Martit të konsiderohen të paargumentuara dhe të pabaza. Me një fjalim në mbrojtje të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka prezantuar para asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës rishikimin e rezolutës për raportin e Dikmartit. Ju bëj thirrje që të rrëzoni akuzat kundër Kosovës. Ju bëj thirrje ta pranoni kërkesën e Shqipërisë për miratimin e një rezolute që kërkon një raport vijues lidhur me akuzat e paprovuara të turpshme për trafikim organesh nga anëtarët e ushtrisë heroike çlirimtare të Kosovës. Nuk është kryer dhe kur nuk duhet të ishte atribuar. Kjo nuk është as për hir të Kosovës, as për hir të Shqipërisë, që ju duhet ta miratoni këtë rezolutë. Është për nderin tuaj. Kryeministri shqiptar tha se raporti i Dikmartit është një lajm i rrem më i madh që është shpërndar ndonjëherë. Presidenti Thaçi dha dorëheqje në mënyrë të hishme, u largua me dinjitet nga zyra, e vendosi veten në dispozicion të drejtësisë në mënyrë të përsëritur, deklaroi se i beson të drejtësisë ndërkombëtare, sepse në fund të fundit për drejtësinë e kishte vënë jetën në rrezik. Është ende atje në Hag, një Joseph K, i gjallë ende në burgim, krijuar nga një lajm i rrem që përhap si mërtaj dhe ndikoi politiken e institucionet ndërkombëtare. Këtë fjalim të Rames e ka përshëndetur kreu i PDK-s Memli Krasniqi, i cili shprehu mirënjohjen për qëndrimin dinjitos të Rames. Raporti i Komisionit Evropian për Kosovën në shumë fusha vlerësoi se është shënuar progres, si që tha dhe në konferencën e përbashkët të kryeministrit Kurti dhe shefit të zyrës OBS në Kosovë Tomas Zynjong. Kosova në shumë fusha ka kaluar një hap më lartë në shkallët e progresit, si që janë lufta kundër korrupsionit, reforma administratës publike, politikat ekonomike dhe monetare, funksionimi i ekonomisë së tregut, arsimi dhe kultura, politika sociale dhe punësimi e politikat e transportit, rjetet transevropiane, ushqimi, çështjet e sigurisë veterinare dhe fitosanitare. Pikrisht për gjetjet në aspektin ekonomik, do të flasim tani në një lidhje të drejtë për drejtë me Emanuel Bajra, njohësi çështjeve ekonomike. Mirëmbrëma, zotri Bajra, dhe faleminderit që jeni tek lajmet e fundit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Besoj që keni pasur mundësi ta lexoni edhe raportin e Komisionit Evropian që u publikua sot. Si i vlerësoni ju gjetjet e këtij raporti? Po flasim për aspektin ekonomik. Po, unë besoj se aspekti ekonomik i kurmirë evoluar në pasinë e raportit, si për nga kualiteti i analizës, por po ashtu edhe për nga vëmendja që bëhet Këshilli i Evropës i jap Kosovës në këtë drejtim. Unë mendoj se më tepër është një raport progresi gjithsesi, por me një mund them është edhe një para përgatitje e mirë, besoj se me disa rekomandime që jepen aty, sidomos me sugjerimet në ngjecje që Kosova i ka, janë pika shumë të rëndësishme që duhet qeveria të marrë parasysh, edhe besoj se është raport, mund të them, neutral në kuptimin e pranimit ose jo të konfirmimit se po bëhet një qeverisje më mirë këtë herë. Pra, kemi gati ndryshime ka aspekti, i për shembull kur flasim në lidhje me imponimin e eksporteve, për shkak nivelit e eksporteve që është ndalur, sidomos në agrikulturë, në produktet bujqësore. Atëherë kur kemi fjalën për shembull kur lëvdurohet edhe mënyra se si është qeverisur gjatë kohës pandemisë, pas pandemisë, pra janë shumë aspekte që duhet i marrim si pozitive. Lufta kundër korrupsionit, aty theksohet që duhet të bëhet shumë më tepër, ka progres, pra ka si më thënë iniciativat mira, por gjithë shka duhet shkojnë në përmjet të aspektit legislativ, pra shumë norma, shumë ligje duhet kalojnë kuvend. Në përgjithsi, unë mendoj që
shqetësimin më të madhe kemi për mungesën e fokusit të BE-s në kuptimin në aspektin e forcimit të infrastrukturës ekonomike në Kosovë, sepse ne përballemi me probleme strukturore në ekonominë tonë. Për shembull, kur raporti aty thek që Kosova nuk po bën shumë në rritjen e tregut të brendshëm ekonomik, atëherë ne natyrisht qeveria e Kosovës, siç e dini të njoftuar, jeni në dieni, ka që disa muaj që jemi duke punuar, unë si këshilltar jashtëm për fondin sovran, jemi duke punuar në drejtim, pra që në të ardhmen ta kemi një treg të lirë, një treg më dinamik, të brendshëm, por edhe me qasje në kapitalin e jashtëm. Pra janë disa pika të cilat nuk janë faktikisht realiste për rrethanat e Kosovës, por në përgjithësi besoj se ka shumë gjëra që duhet të marrim me vete dhe duhet të punojmë më tepër edhe të sqarojmë këto si publikut, po ashtu edhe BE-s, por kjo mund të realizohet vetëm nëse BE-a ka më të vërtet këtë, do të thonë, inkurajimin e saj ndaj Kosovës e ka më të vërtet real, në kuptimin që krijohet një farë lloj partneriteti në mënyrë që Kosova të ndihmohet në aspektin e likuidimit të problemeve dhe sfidave që i kemi strukturore në ekonominë tonë. Zotri Bajra, krahasuar me vitin e kaluar, u tha që ka pasur progres edhe në aspektin ekonomik, madje këtë e potencoi edhe kryeministri Kurti, i cili deklaroi se përkundër krizës pandemike dhe asaj energjetike, Kosova arriti të ketë një nga rritjet më të larta ekonomike. Po theksohet në raport se Kosova ka mungesë të diversifikimit të ekonomisë, orientimet në strategjinë e energjisë dhe se është bërë pak përparim në agendën e gjelbër. Po, faktikisht agenda e gjelbër marrim prej të fundit, Jehona. Besoj se problemi me agendën e gjelbër është se tani përballemi me krizë e madhe energjetike, jo vetëm në Kosovë, por gjithandaj Evropës. Edhe shumë vende të BE-s, që janë anëtarë të BE-s, do ta kishin për lakmi pozicionin e Kosovës në aspektin e pasurisë të thëngjillit që kemi, për shembull. Edhe tashmë janë dy aspekte këtu. Është natyrisht kemi shumë pasuri thëngjillore, por i kemi infrastrukturë të dobët në mënyrën se si fusin funksion atë në domethënë të mirë të energjisë të konsumatorëve tanë, por edhe për mundësi eksporti. Pra, këtu BE-a shifet se duket është pak e zluar një farë loje politike dy kashe, sepse me një anë thot në rregull vazhdoni procesin e natyrisht të mos keni krizë energjetike, vazhdoni të riparoni ato gjeneratorët e vjetër që i keni, nuk jep asnjë para në atë drejtim, por në anën tjetër thot duheni të vazhdoni rrugën, domethënë në mënyrë të rrufeshme dhe të shpejtë të zëni vende të tjera të rajonit edhe të Evropës në mënyrë që të ndjekin politikat e gjelbërta. Pra, është pak e politiku në të thënë, se sa i përket strategjisë për energjinë, po, jemi natyrisht e dim që nuk ka një strategji konkrete për energjinë, për shkak se jemi në një krizë energjetike. Besoj se për qeverinë kjo është prioritetin numër një sot, përveç për politikave fiskale dhe monetare, edhe natyrisht korrupsionit edhe gjërave tjera, por besoj se BE-a nuk po bëhet shumë realiste edhe raporti nuk është shumë realist, është më tepër si më thënë një farë lloj copy paste prej raporteve të kaluara. Por gjithsesi unë mendoj që edhe besoj që qeveria i ka marrë këto mësime dhe unë personalisht mendoj që qeveria është akoma në fazën e konsolidimit të qeverisë së vet, sepse kemi shumë punë përpara nesh si Kosovë në përgjithësi, por në aspekt të balancit, unë mendoj që ka shpresa, sidomos kur kemi fjalën për shembull një ndër aspektet shumë të rëndësishme që ceket në raport është edhe digitalizimi i ekonomisë Kosovës, që qeveria Kurti ka ndërmarr hapa bukur të mira dhe edhe të guximshme kohëve të fundit, kështu që besoj se ka hapësirë për të dëshiruar, por në anën tjetër nuk është që është një raport goditës ose një raport negativ për Kosovën. U tha që mirë që këtë vit nuk ishte regres, pothuajse në të gjitha fushat, Zotri Bajra, sa u përket investimeve kapitale, ka kritika për bllokim të menaxhimit të investimeve kapitale. A ndërlidhet kjo edhe me mos funksionimin për një kohë të gjatë të organit shqyrtues të prokurimit? Nuk e di të drejtën, unë e shoh si në aspektin e strategjisë ekonomike, ta zëmë, për shambull në mënyrën se si Ministria Financave ka ndjekë këtë strategji
të si më thënë të mbjellis e një mendësie tjetër të bërit ekonomi dhe financë në Kosovë. Une nuk e shoh sikur stopim ose ndalje, si më thënë, rigoroze ose ashpër ose agresive fondeve, por mund tjetë aty, mund tjetë agenda politike që është jashtë kompetencave të mia, por në aspektin ekonomik unë besoj se qeveria e ka mendu si strategji ruajtjes së një niveli të kapitalit dhe kursimeve në vend, me anë të ndjekjes së një politike të, si më thënë, pakës më të tkurur ekonomike o financiare, në mënyrë që një kapital i mbledhur në këto muaj të krizës mund na nevojitet vitin tjetër për shembull, edhe unë shpresoj dhe uroj që viti tjetër do të ketë një riaranxhim të financave të shtetit në mënyrë që kemi një farloj pryrje të re në aspektin e si të futjes kapitalit në ekonomi, por edhe një ringjallje dhe një dinamik tjetër. Por mos harrojmë, ona se nuk varë kjo atëra prej qeverisë Kosovës, sepse qeveria Kosovës, nëse ne duam të jemi pjesë e Evropës, ne duhet të ndjekim edhe trendin e tregjeve dhe dinamizmit ekonomik që ndodhë në kontinent. Momentalisht, në kontinent kemi masat në vasë stimuluse nga qeverit pasura, edhe kemi po ashtu edhe krahun tjetër të mendim, dhe më dhonë, shkollën mendimi që mendon që kjo stimulimi madhe i paras, futje madhe paras në sistem, po i dëmton këto ekonomi, që për Kosovën mbetet që të shihet se në qëfar pozicionit duhet marrë në vitin tjetër, sepse ka gjasa që kriza ekonomike me një recesion potencial global të vështërsohet, të bëhet edhe më vështirë për shembull për vendet e rajonit, për Evropën në përgjithësi, e natyrisht dhe detyrimisht do të jetë shumë më vështirë në mënyrë zinxhirore edhe për Kosovën, sepse mos harrojmë, do të ndikohet niveli remitancave, do të ndikohet niveli i donacioneve që do japën Kosovës, si edhe do ndikohet kapaciteti i eksporteve, se tash për tash Kosova po gëzon një rritje të madhe të eksporteve, që është gjë shumë e mirë për ekonominë tonë. Pra, për qeverinë e Kosovës është ajo, si më thonë, fotografia më e madhe se sa vetëm e Kosovës. Pra, edhe këto merren parasysh, prandaj edhe kemi pas, si më thonë, një tkurje se një ndalje të kapitalit të brendshëm, po besoj se në muajt e ardhshëm, vitin e ardhshëm, do të kemi një çështje tjetër. Sa i përket politikave ekonomike, gjatë pandemis, raporti thotë se me ngritjen e çmimeve dhe situatën pandemike, thuhet se u përqëndrua në sigurimin e mbështetjes për familje dhe bizneset e prekura, por kishte pak përparim në reformat bazë. Për çfar reformash bëhet fjalë? Po, unë mendoj që BE-a ka pritë që të ketë një farloj sinkronizimi më të madhë të financave të shtetit në Kosovë. Por kjo besoj se është e pamundur për shkak se ishim në një kohë krize, edhe gjithë potenciali i shtetit ishte i fokusuar në shpëtimin e bizneseve, në ndihmat për njerëzit që ishin në nevojë, si edhe natyrisht në ndaljen edhe para ndalimin e përhapjes së COVID-19. Pra, unë mendoj që këtu BE-a nuk ka qenë shumë specifike në aspektin se çfarë kërkohej qeverisë Kosovës. Mendoj që ndoshta qeveria Kosovës është dashur të marrë hapa pakës më, si më thënë, më dinamik në aspektin e përkrahjes ndaj industrisë edhe bizneseve me një stimul pak më të gjerë, por unë mendoj se në atë kohë është menduar më tepër në bazë databazës dhe statistikave që i ka trashëguar qeveria e sotme prej qeverive të kaluara, edhe stimuli është bërë, si më thonë, në atë mënyrën ad hoc shumë më të shpejt në mënyrë që të shpëtohet ekonomia. Kështu që nuk po është ndonjë diçka specifike ose ndonjë shqetësim që BE shprehte në lidhje me masat ose strategjinë ekonomike që qeveria e hershme kishte ndjekur, përpos që e caktoi ose konkluzoi, i dha një konkluzion të caktuar duke thënë që ka pas qëndrueshmëri ekonomike gjatë kohës pandemisë. E që besoj unë është e rëndësishme kjo për shkak se shteti i Kosovës ka mund edhe të kolapsojë. Po të mos kishim financat shëndechme, po të mos kishim një nivel më të mirë të taksa mbledhjes, besoj se shteti mund edhe të kolapsonte sepse ekonomia faktikisht nuk ishte në funksion fare. Kështu që unë besoj se kjo ishte më tepër, si më thënë, për mend për herë tjetër që thojë, për krizat e ardhshme,
edhe besoj se kjo kthehemi prapë te pyetja para fundit që ju bëhet në lidhje me investimet kapitale, pra për qeverinë është, si më thën, hypset vrave, si është ajo thënia e vjetër. Nëse ndjek një politik me dinamike, atëherë mund të kritikohesh pse është bërë kaq shumë e tepruar, edhe nuk janë targetuar për shembull njerëzit më të varfër, ose bizneset e vogla ose bizneset e mesme. Nëse ke bërë pak, atëherë prapse prap kritikohesh. Pra në balanc mund të them që ka, natyrisht ka shumë për të dëshiruar, por besoj se qëndrueshmëria ekonomike e Kosovës gjatë pandemisë mbetet për t'u lavdëruar. Zotri Bajra, në raportin që u publikua sot, po ashtu kërkohet përmirësimi cilësisë të shpenzimeve publike duke reformuar sistemin e pagave. A mendoni që ligjiri i pagave do ta rregulloj këtë pjesë? Unë mendoj që ligjiri i pagave faktikisht, nëse e shikojmë në aspektin e vlerave dhe të filozofisë politiko-ekonomike të BE-së dhe FMN-së, nuk është një diçka që mund të ketë edhe kritika prej këtyre dy entiteteve, për shkak se ne po flasim për një rritje të indeksit të pagave, e ndërkohë natyrisht rritja ekonomike, besoj se edhe këtë vit do të kemi rritje ekonomike, ndoshta jo sikur vitit kaluar, por nëse kemi një listë pagave që e konsolidon pagën e punëtorëve në Kosovë, atëherë besoj se qeveria duhet të përgatitet për një strategji të re në aspektin e ndjekjes e politikave monetare edhe fiskale të ndryshme, për shkak se shpenzimet buxhetore, sidomos për shërbysit civil dhe shërbysit publik, do të jenë më të mëdha. Edhe duhet të jenë më të mëdha, sepse ka ardhur koha tashmë që ta ngrisim standardin e ekonomisë tonë. Edhe për shkak se jemi një ekonomi që varremi shumë nga konsumi, nga remitancat, edhe në një pjesë të madhe, domethënë agregatin e marrim si origjinë prej importeve, besoj se një rritje, një nivelizim, një rritje e pagave dhe nivelizim i një farë barazie në mënyrën se si distribuohet niveli i pagave, indeksi i pagave, besoj se do të ndihmojë ekonominë e Kosovës në një plan afat mesëm edhe afat gjatë. Kështu që për BE-n kjo mbetet pak e shqetësuese, sepse BE-ja shikon te politikat fiskale dhe thot Kosova nuk ka llogari të bëjë këto rritje, nuk ka llogari ta kaloj ligjin e pagave, ose FMN-ja mund ta kritikoj qeverinë sepse këto janë politika shumë dinamike që mund ta që për Kosovën do të jenë kritike nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, por qeveria e Kosovës duhet vazhdoj me ligjin e pagave, duhet të filloj konsolidimi edhe rritja e standardit të pagesave në Kosovë, sepse jemi një ndër vendet më të varfra në rajon në aspektin e rrugave mujore, për shembull për kokë banorë, kështu që duhet tashmë me guxim, por edhe me një qëndrueshmëri dhe me një strategji të re, duhet të lëvizim, ta marrim një hap ose dy hapa më përpara, edhe besoj se duhet të fillojmë me ligjin e pagave që do të jetë pozitive dhe do të jetë i mirë së ardhmen për konsumatorët, por edhe për vetë ekonominë, sepse e rrit edhe konsumin, por në anën tjetër mos harrojmë se ekonomia është edhe reputacion. Një ekonomi e menaxhuar mirë, me rroga solide, besoj se është edhe e ndihmon reputacionit të Kosovës në tregje, në kapitalin e jashtëm, edhe në investitorët potencial në të ardhmen. Sa çështje në raport u potencua po ashtu edhe masat aktive të tregut të punës për të mbështetur punësimin? Po, tash këtu është shumë problematike, si për qeverinë, si për çfarë do lloj qeverie, çfarë do lloj ngjyre politike që vjen pushtet, për shkak se ndërhyrja në politikat e punësimit në këtë kohë krizat besoj se duhet ta bëjmë. Gjithsesi duhet një shtet më i madh, një qeveri më ndërhyrëse, por duhet kemi kujdes që mos diktojmë shumë në ekonomi, për shkak se atëherë dëmtojmë edhe sektorin privat. Sepse një gjë është e rëndësishme këtu ta kuptojmë, Jehona, edhe për gjithë teleshikuesit tanë, është që ne mund të diktojmë rrogat në shërbimin publik, por e kemi shumë vështirë të diktojmë rrogat në sektorin privat. Edhe për shkak që e kemi këtë diskrepancë të madhe, sepse diku kemi, domethënë, kemi një farloj peshore që konstant luan, në një kohë kemi një rroga pak më të mira në një disa aspekte të industrisë dhe sektorit privat, por derisa kemi rroga shumë të dobta në sektorin publik,
ndërsa në disa aspekte është e kundërta. Pra, për qeverinë vete që me ligjin e pagëve të arrihet një farë lloj standardizimi i pagëve, pra të ketë një minimale, edhe brenda në kohë të kësaj të ketë një kontratë pune, për shkak se kontrata punës besoj unë është një ndër preokupimet kryesore të BE-s, sepse nuk kemi shpenzuar shumë resurse edhe kohë në mënyrë që t'i krijojmë këto kontrata, sepse kontrata e punës cakton edhe standardin ekonomik të një vendi. Kështu që besoj se qeveria duhet të jetë kujdesshme që të mos mbi qeverisë të ndryhë tepër në caktimin edhe përcaktimin e politikave të pagave, sepse në anën tjetër qeveria duhet koncentrohet e ka detyrën vetën ta ul papunësinë, edhe të krijojë vende të lira të punës, vende të mira të punës. Kjo është gjithsesi është sfiduese, sepse është sfiduese edhe në BE dhe jashtë BE-s edhe në vende më të zhvilluara. Prandaj unë besoj se duhet një strategji e re mënyrën se si i më kësaj çështje. Zotri Bajra, unë ju falenderoj për këta minuta që ndave për ne dhe bëm një analizë rreth të gjeturave të raportit sa i përket aspektit ekonomik. Të falenderojmë shumë që ishe me shikuesit e televizionit publik. Ishte kënaqësi, ju faleminderit juve. Faleminderit shumë. Mbesim edhe më tej në këtë temë, në të gjeturat e raportit të Komisionit Evropian për Kosovën sa i përket fushës së medias, thuhet se nuk ka pasur progres të dukshëm në zbatimin e rekomandimeve të vitit kaluar sa i përket sulmeve e presioneve ndaj gazetarve. Do të flasim tani për këto të gjetura me kryetarin e AGK-s Gjemajli Regja. Mirëmbrëma, Gjem nga studio i RTK-s. Besoj që përna dëgjon Gjema. Regjia është duke bërë përpjekje që të kemi në transmitim të drejt për drejt, me që me fotografi e kishim Gjemën, por si që duket nuk na dëgjojnë nga studio. Presim për pak sekonda të ri sa të kemi këtë lidhje gati për të biseduar me Gjemajl Regjën, kryetar i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, lidhur me gjetjet e raportit të sotëm për Kosovën që u publikuan, ishin disa vrejtje rreth sulmit e presioneve ndaj gazetarëve. Do të marim edhe opinionin e AGK-s, gjithsesi kryetarit të AGK-s lidhur me të gjeturat e raportit. Po presim për pak sekonda nëse mund të inkuadrojmë sërish Gjemën në një lidhje të drejt për drejt për të folur për këto, derisa paraprakisht biseduam për të gjeturat në aspektin ekonomik. Ishte me ne njohësi i çështjeve ekonomike zotri Emanuel Bajra, i cili deri në detaje sqaroi të gjeturat, kritikat, por edhe rekomandimet që solli sot raporti i Komisionit Evropian që u publikua dhe tregoi që e mira e gjithë këtij raporti ishte që krahasuar me vitet e kaluara, këtë vit nuk kemi shënuar regres si shtet, por kemi përparime në disa fusha. Presim, nëse kemi Gjemën tani në linje të drejtë për drejtë, mirëmbrëma Gjem nga studio RTK-s. Përshëndetje, Johan, përshëndetje për ju. Faleminderit shumë. Me gjithë angazhimet që keni edhe ju si gazetar, besoj që keni pasur mundësi të lexoni raportin e sotëm që u publikua apo pjesën ku fliste për lirinë e medias. Cili është opinioni juaj lidhur me raportin e sotëm në fushën e lirisë së medjave? Patrisht, unë kam arritur të lexoj pjesën që flet për lirinë e shprehjes, lirinë e medjave në Kosovë, fushën me të cilën angazhohem në bazë editore dhe aty në fakt raporti për vendin e Komisionit Evropian i bën njohur shqetësimeve të vazhdueshme të asociacionit të gazetarëve të Kosovës për sulmet e vazhdueshme që vijnë nga eksponentë të pushtetit aktual kundër gazetarëve dhe kundër mediave. Aty citohen shqetësimet e AGK-s për atë që në vitin e fundit këto sulme vijnë nga zyrtarë të lartë politikë që janë të lidhur direkt me qeverinë ose me pushtetin, dhe kjo edhe në raport pranihet si diçka shqetësuese që është një kampanjë që nuk duhet të vazhdojë, pra po flasim për një kampanjë që është kryesisht online e përdorimit të fjalëve linçues dhe denigrues kundër gazetarëve që rrezikon sigurinë e tyre dhe tenton në një formë apo në tjetër pra që t'i bëj mediat si bënim të pabesueshëm të informacionit. Përmendët edhe ju Gjem që Komisioni Evropian në këtë raport ka cituar Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës duke përmendur edhe rastet e sulmeve e kërcënimeve gjatë vitit 2021 dhe gjysmës vitit 2022. Nëse bëjmë një krahasim me raportin e kaluar,
thuat se nuk ka pasur progres të dukshëm. Kënd e bëni përgjegjes ju për kritika që janë përmendur në fushën e medias? Po, krasimin të bëm pra natyrisht nga vitin e vet dhe jepen në vitin 2000 ne pra në total në AGK janë regjistruar 29 raste të kërcënimeve të formave të ndryshme. Pra nuk flasim natyrisht vetëm për sulme fizike, sepse fatkeqësisht në vitin 2021 ka pasur një të tillë kur është sulmuar Gasarvi Sabdurisi, rasti të cilët ende nuk është zgjidhur dhe përmendet si rasti veçantë në raportin e Komisionit Evropian, kurse në vitin 2022 deri më 27 qershor janë numëruar rastet të cilat ne i kemi dërguar dhe të cilat në fakt janë publike dhe Komisioni Evropian pra i referohet raporteve tona publike për këto sulme dhe, siç e thash, por edhe raporti e thot pra fatkeqësisht shtimi i rasteve dhe i gjuhës linçuese ndaj medjave vjen direkt nga pushteti. Natyrisht që gazetarët kanë edhe kërcënime të formave të ndryshme duke përfshirë edhe biznesmen ose grupe të ndryshme të interesit interesat e cilave preken në format të ndryshme nga raportimet e gazetarëve, ka gazetarë shëndetësisë, gjithashtu që janë kërcënuar e kërcënohen për punën e tyre, por më të rëndat janë kërcënimet që vijnë nga njerëzit të cilët janë të veshur në pushtet, të cilët janë deputet të Kuvendit të Kosovës të shumicës parlamentare, apo njerëz të afërt, si të kryeministrit Kurti, ashtu të presidentes Osman. Gjem në pjesën e rekomandimeve përmendet edhe përmirësimi bashkëpunimit institucional, reagimi institucioneve kyçe ndaj sulmeve kundër gazetarëve dhe format të tjera të presionit që pengojnë punën e tyre. Tek kjo pjesë e bashkëpunimit institucional dhe reagimi tyre ndaj sulmeve nuk është se kjo gjëvarët nga vetni gazetarët. A mund të merret parasysh kjo nga institucionet përkatëse që ta përmirësojmë si problem apo si vërejtje që kemi marrë këtë herë në raportin e progresit? Absolutisht i takon organeve të drejtësisë në rastet kur ka sulme fizike, kur ka rastin e gjithë që tu japin prioritet rastet të gazetarëve, në mënyrë që ato të zgjidhen sa më shpejt që është e mundur, pra vazhdon asociacioni gazetarëve të bëjë thirrje, pra që gjykata të jenë më efikase, tu japin prioritet, sepse i din pra rastet të gazetarëve janë publike, ne kemi parasysh që prokuroria dhe gjykata gjithmonë na thonë që secila padijë shkon, secila ankesë shkon në gjykatë, trajtohet sikur e një qytetari tjetër të thjeshtë, pra se nuk është që dallohet nga profesioni i personit që e dërgon ose që është subjekt i seancës. Mirë po, gazetarët janë persona publik, shumë se tyre pra janë të njohur për gjithë publikun dhe ne shpresojmë që prokuroria do ta ketë vëmendjen e posaçme gjykatat në përgjithësi pra që ti trajtojnë me prioritet të raste. Por, jona ne kemi parë pra edhe lëvdata të Komisionit Evropian për mënyrën e zgjedhjes së bordit të rritë RTK-s, si dhe për zgjedhjen e disa antarëve të bordit të KPM-s, me shpresën që do të vazhdojë dhe antarët e rinj të zgjidhen në një proces transparent dhe në dhe meritor. Por është inkurajues, pra fakti që thuhet që antarët e bordit të RTK-s janë zgjedhur në një proces transparent, janë zgjedhur me duke respektuar ligjin për barazi gjinore dhe që ky bord i ri, pra sipas edhe Komisionit Evropian dhe vlerësimit të organizatave vendore vendërtare, pra ka vënë një dimension të ri e televizionit publik të Kosovës dhe gjithashtu e qartë tek rekomandimet thuhet që urgjentisht pra duhet që Kuvendi i Kosovës të bëjë ndryshimet e duhura në ligjin për radio dhe televizion publik të Kosovës duke i siguruar qëndrueshmërinë financiare apo duke zgjidhur me të tjera shëndërëshme dhe qështjen e kamatshme të sigurimit të një objekti, të një objekti në cilin do të punonin punëtorët e televizionit publik, që është i rëndësishëm, natyrisht për funksionimin e një demokracie të re si Kosovë. Është mirë që krahas kritikave që i kemi marrë në këtë raport, kemi edhe vlerësime pozitive, si që përmendet edhe ju, çështjen e përgjithjes së bordit të RTK-s, por edhe drejtorit të përgjithshëm nga ana e bordit, procedurave që janë respektuar, por jo vetëm për bordin e RTK-s, kishte vlerësime pozitive edhe për përgjithjen e bordit të KPM-s, por me gjitha të, kishte edhe vërejtjet e tjera, Komisioni Evropian thotë se në përgjithësi ligjet e medias, duke përfshirë shpifjen dhe qasjen e informacion janë në përputhje me standardet e Këshillit të Evropës dhe praktikën gjyqësore të Gjykatës Evropiane për drejtat e njeriut, por në praktikë gjejmë thatë edhe ju që korniza ligjore është shkrit në regull, por lë për të dëshirua në praktikë. Jemi ne gazetarë që përballemi ndoshta çdo ditë me telashe që atë ushtrimit të detyrës son dhe shpesher kemi
punë edhe me institucionet e rendit dhe ligjit dhe në këto rast asnjëherë nuk janë trajtuar me prioritet rastet e gazetarëve. Po, absolutisht, pra ashtu si që thash më anë, do të donim që institucionet e drejtësisë të kishin prioritet rastet e gazetarëve, të kenin përgjigje, të merren më seriozisht në rastet kur ata të janë të kërcënuar në mënyrë. Ka praktika të vendeve të ndryshme, për shembull në Maqedoni është miratuar një ligj veçantë, në të cilën gazetarët shihen si persona zyrtarë praktikisht dhe rastet të tyre në gjykatë kanë prioritet të veçantë, sepse për zyrtarët e tjerë publik dhe ne mund të marrim shembull ndoshta për të Maqedonisë në shtetet e Bashkimit Evropian, se cila është mënyra më e mirë që gazetarët të jenë gjendet të kërën punë në tyre të papenguar dhe kur pengohen të kënë të letë procesin e zhvillimit të sanëta dhe përshmonë të mundshme në gjykata, GK-ja është gjithmonë aktive në këtë drejtim. Ne kemi angazhuar bashkë më së bëjnë një avokat, zotën Juli Zekaj, i cili kujdeset për përfasimin ligjor të gazetarëve të cilët kanë rasin në gjykata. Por gjithashtu, jona Komisione Evropiane, fakte, përmend miratimin në Kuvendin e Kosovës të futjes së gazetarëve, fotoreporterëve, kameramanëve dhe punëtorëve të tjerë medial në ndihmën faljas juridike. Ndihmën juridike faljas ka qenë një iniciativë e Asociacionit Gazetarëve të Kosovës në bashkëpunim me Flutura Kusarin, që kemi kërkuar zyrtarisht, pra i kemi kërkuar zyrtarisht Kuvendit të Kosovës deputetëve të gjitha partive politike dhe është për tu përshëndetur fakti që kemi pasur për ekranin e gjitha partive politike që gazetarët të jenë pjesë e ofrimit të ndihmës juridike faljas, kështu që për te avokatet që ka ofron, kushdo që ka ballafaqësim me gjykatat mund të kërkojë nga shteti ndihmën juridike faljas, pavarësisht se kush është në qeveri, kush vetëm me Ministrinë e Drejtësisë, kjo ndihmë juridike faljas vazhdon në cilën do të qeveri që ndronë për dërsa nuk ka një vendim tjetër natyrisht të Kuvendit Kosovës, por ne shprejme njënë që ka pasur këto, pra e gjithë Kuvendit Kosovës të gjithë partit politike, kanë qenë në favor të ofrimit të ndimës juridike faljas. Ndërko, sa i përket qasës në dokumente, ne vazhdojmë të kërkojmë, ne e qëmojmë shumë rolin e komisionerës për informim dhe privatësi zonjës Sogojeva, e slepo një punë të mrekullueshme për të ndimuar gazetarët që të kenë qasje në dokumente zyrtare të cilat qeveria vazhdon të ketë përpjekje për t'i fshehur, për t'i vonuar, për t'u hapur relevancën atyre dhe gjithashtu sa i përket KPM-s, pra ka iniciativë për ndryshimin e projekt ligjit, për ndryshimin e ligjit për KPM në fakt ka një sër ndryshimesh të mëdha të cilat ne ndjejmë dhe ja kemi shpëruar qeverisë që nuk kanë qenë njerëzit e medias të kyçur në procesin e hartimit dhe dhënjes së opinioneve për këtë ligj, sepse ata do ta zbatojnë në praktik, kështu që presim që vërejtjet tona të merren parasysh para se ndryshimet në ligjin për KPM të dërgohen nga qeveria në kuvend. Dhe një pyetje të fundit të Gjim, u vlerësuan po ashtu në këtë raport edhe për krajen apo edhe angazhimin që i kemi dhënë si shtet gjithmonë. Keni qenë ju aty i pari bashkë me zonjën Kusari gazetareve që kanë ardhë nga Ukraina për shkak të situatës që po mbretëron atje tash sa muaj. Sa ka ndikuar kjo në ngritjen e imazhit të Kosovës si shtet, si shtet i vogël me një ekonomi jo shumë të mirë, por që u ka hapur derën dhe u ka ofruar vend pune kolegeve tona gazetare që kanë ardhë nga Ukraina? Po jo, në sot, në fakt, herët në mëngjes, para orës 8, në Kosovë kanë mbërritur dy gazetare tjera, Ludmila dhe Olena, që e qënë në 11 numre nga gazetareve nga Ukraina, të cilat janë të strehuara në Kosovë. Kjo është një projekt që AGK-ja ka shumë bërzemë dhe shumë krenare, që është pjesë e zbatimit të këti projekti, bashkë me ECPMF me bazë në Leipzig të Gjermanisë, është natyrisht një projekt i cili financohet nga qeveria Kosovës dhe vjen në iniciativën e kuvendit dhe qeverisë Kosovës, por që zbatohet në praktik mendimin e donatorëve të tjerë nga ana e AGK-s. Ky është një projekt i cili është përmendur në forumet e ndryshme ndërkombëtare, është marrë si shembull Kosova, u është kërkuar nga Federata Evropiane Gazetarëve, unioneve të shteteve të ndryshme, që ta propozojnë të njëjtin program në shtetet e tyre, në shtetet perëndimore, shumë të zhvilluara, që ta propozojnë pra një program të tillë për t'i ofruar ndihmë gazetarëve Ukrainës. Nga takimi që kam pasur sot me dy gazetarë të fundit, historia e tyre është që ato në fakt kanë qenë në Kiev vetëm para 3 ditë kur Rusia bombardoi qytetin e Kievit pas javës të tëra, pra ato bombardimet që ndodhen në afërsi, kanë ndodhur në fakt 800 metra në afërsi të Unionit të Gazetarëve të Ukrainës, që është partneri në zbatimin e këtij programi, edhe kanë ndodhur në afërsi të qendrës së qytetit ku kishte një park të madh dhe të dyja gazetarët kanë thënë se kanë qenë fare afër
dhe janë detyruar të ikin nga lufta, janë shumë mirënjohëse për shtetin e Kosovës, për gjithë njerëzit e Kosovës, edhe ato që tashmë kanë disa muaj këtu, janë shumë mirënjohëse për gjithë ndihmën që kemi ofruar dhe pa asnjë diskutim. Ky program e ka ngritur imazhin e Kosovës, pasi që Kosova po merret si një shembull që me që ka kaluar vetë në periudhat e vështira të luftës, tash është në gjendje që të strehoj njerëz që ikin nga luftë. Gjim, nuk po të marko më shumë se e di që edhe ju jeni i angazhuar në programin e mbrëmjes, si të shtjetun, falëndroj për këtë biset që bëm bashk dhe uroj që në raportin arshëm të progresit të kemi vetëm të arritur asaj i përket fushës së lirisë së medjave. Faleminderit shumë, Jona, përshëndetje. Ishte gnaci, faleminderit shumë. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj gjatë qëndrimit në Washington është takuar me zëvendësimin e sekretarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çështje evropiane dhe euroaziatike Gabriel Escobar. Ata kanë diskutuar për situatën e sigurisë në vend dhe rajon, bashkëpunimin me misionin e KFOR-it dhe të NATO-s, e po ashtu edhe për politikat destabilizuese, të cilat po i ndjek pala sërbe përmes shpërndarjes së informatave të pavërteta, bashkëpunimit me Federatën Ruse dhe presionit të vazhdueshëm që ushtrojnë mbi qytetarët e Kosovës dhe pjesëtarët e forcës së sigurisë së Kosovës të komunitetit sërb, të cilët jetojnë në pjesën veriore të vendit. Ministri Mehaj ka thënë se Kosova e ka destinacion antarësimin në Bashkimin Evropian dhe në NATO. E Ministri e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla po qëndron për vizitë në Berlin me ftesë të Ministrës së Punëve të Jashtme të Gjermanisë Annalena Baerbock. Gjatë takimit me homologën gjermane, u diskutua për fuqizimin e vazhdueshëm të marrëdhënieve dypalëshe të Kosovës me Gjermaninë, integrimin evropian dhe përcaktimin pro-perëndimor të Republikës së Kosovës. Në takimin e përbashkët të ministrës së jashtme të Gjermanisë me homologën nga Kosova Donika Gërvalla, u tha se qëllimi i qeverisë së re federale është vendosja e shteteve të Ballkanit perëndimor në qendër të politikës evropiane, por sipas saj për këtë arritje kërkohet fëqinjësie mirë mes Kosovës e Serbisë. Një nga parakushtet më të rëndësishme për këtë, siç ndodh gjithmonë në jetë, është mbi të gjitha besimi dhe besimi në stabilitetin e fëqinjësisë suaj të përbashkët. Prandaj për parimin e dialogu në normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është shumë i rëndësishëm për këtë. Ka të bëjë me çështje shumë praktike që kanë një ndikim në jetën e familjeve. Ministrja Baerbock shtoi se ministrat e jashtëm të Evropës kanë dhënë kontribut që të dënohet aneksimi rus dhe ta bëjnë të qartë se kërcënimet janë të pavlefshme. Ndërsa ministra Gërvalla tha se nuk duhet të harrojmë se fronti i dytë i Putinit është Ballkani. Kemi një epokë të re, fjala pikëthese ka gjetur vend në shumë gjuhë të tjera të botës si një shprehje se kjo luftë që po bën Rusia kundër Ukrainës do të përfundojë në atë mënyrë që Ukraina jo vetëm të fitojë këtë luftë, por edhe Putini do të humbas këtë luftë. Rreziku më i madh në kohën tonë është lufta në Ukrainë. Por ne nuk duhet të harrojmë frontin e dytë të Putinit dhe ai është Ballkani. Jemi përpjekur me mundësitë tona të kufizuara të jemi ndihmues të mbështetës ndaj ukrainasve, ka shtuar Gërvalla. E Ministria e Ekonomisë së Kosovës Artane Rizvanoli ka marrë pjesë në takimin informal të ministrave të Energjisë Evropës të organizuar nga Presidenca e Republikës së Çekisë. Ajo ka kërkuar që edhe Kosova të përfitojë nga masat që po i ndërmerë Bashkimi Evropian për krizën energjetike. Ndjekim një deklaratë të ministres Rizvanoli. Kërkojmë që Bashkimi Evropian të përfshi Kosovën dhe shtetet e Ballkanit Perëndimor në masat e ndërmarra dhe ato që do të ndërmerren nga ana e BE-s në mënyrë që të përfitojnë nga to. Kërkojmë gjithashtu hartimin e mekanizmave që garantojnë shpërndarje të ardhurave nga kufiri të hyrave për prodhuesit e energjisë elektrike edhe tek shtetet e cilat nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian, por që varen nga importi e energjisë elektrike, siç është Kosova. Po ashtu, hartimin e një pakoje financiare nga ana e BE-s për zgjerim e rritje të ndikimit të masave që Republika e Kosovës është duke e ndërmarë për të përballur me krizën energjetike.
Për shkak të krizës në tregjet financiare, Bordi i Trustit ka bërë riorientim të investimeve në vlerë rreth 500 milion euro e jo tërheqjet e tyre. Kështu deklaroi për ATK drejtori menaxhues i Trustit Ardian Zalli. Ai tha se ndon se ka kthim negativ të investimeve në këtë periudhë, në krahasim me fonde tjera, Trusti ka arritur që mos të ketë humbje të mëdha. Rrëth 500 milion euro është vlera investimeve që Trusti ka zhvendosur në tregun e paras, pasi ky i fundit, si pas drejtuesve të Trustit, ka rrezik më të ulët. Bordi në suazat të zakonshme bën levizje të aseteve, do më thonë këtë që ka ndodhë janë levizje asetet nga një instrument financiar me rrezik më të lartë për shkak të krizës financiare në një instrument tjetër, që është money markets, apo tregu i paras, që është me rrezik më të vogël. Po, ai përsëri si cash vazhdon të jetë investum. Do më thonë, nuk është tërheqë që më ulon në formë të keshit diku në një bank apo një llogaritë si të tjilë. Për shkak të luftës në Ukrainë e krizës ekonomike, rënja vlerës e investimeve të Trustit në periudhën janar-shtator të këtij viti ka qenë 161.7 milion euro. Zalli thotë se po vazhdon trendi jo i mirë dhe nëse vazhdojnë krizat, nuk mund të parashikohet se kur mund të ketë përmirësim. Këto nuk janë humbje, por janë rënje e vlerës e investimeve. Do thotë humbjet realizohen vetëm atëherë kur shiten asetet. Siç e thashë më herë, trendi vazhdon sepse nuk ka përmirësim sa i përket inflacionit dhe sa do të vazhdojë mbetet shihet, sepse askush nuk mund të parashikojë qoftë lëvizjet në luftrat ndryshme, qoftë inflacionin apo po është siç po shihet bankat qendrore si në Amerikë, si në Evropë, si në Japoni, si në Britani të Madhe, janë dokumentuar më të madhe që me i kontrollu inflacionin duke i rritë kamatat. Dhe kjo natyrisht e afekton tregun financiar edhe aksionet. Derisa ekspertët e fushës po kërkojnë që të kthehen mjetet dhe të investohen në vend, Zalli thosë se Trusti ka bërë maksimumin e mundshëm në kuadër të ligjit, i cili lejon që deri në 30% të mjeteve mund të investohen në vend. Pasi sipas tij, Trusti ka investuar në letrat me vlerë të qeverisë rreth 25% apo rreth 600 milion euro. Prezidenti Amerikan Joe Biden ka folur në disa raste për kërcënimin e Putinit për përdorimin e armeve përthamore, duke thënë se prezidenti rus i ka bërë llogarit gabimisht duke pushtuar Ukrainën, por se është një aktor racional. Biden ka paralajmëruar edhe Arabin Saudite sa i përket uljes së prodhimit të naftës. Presidenti Amerikan Joe Biden u ka thënë gazetarve të mërkurën se sulmet e fundit ruse ndaj infrastrukturës civile në Ukrainë ishin brutale dhe përtej çdo kufiri. Biden gjithashtu ka thënë se nuk ka pasur ndonjë kontakt me Putinin për ndalimin e amerikanës Brittany Griner nga Moska. Para prakisht, në një intervist në CNN, Biden tha se ai do të takoj me Putinin në takimin G20 muaj në ardhshëm, nëse udhëheqës i rus do të donte të diskutonte për sportistën e ndaluar amerikane, por ai tha se në përgjithësi nuk kishte ndërmend të takoj me Putinin, edhe pse kjo do të varej nga rrethonat. Biden ka thënë se besonte se presidenti rus Vladimir Putin është një aktor racional i cili megjithatë e vlersoi kesh aftësinë e tij për të pushtuar Ukrainën dhe për të shtypur popullin e saj. Unë mendoj se ai është një aktor racional që ka llogaritur gabimisht ndërsa bombardimet ruse mbi objektiva civile në Ukrainë sinjalizuan një tjetër pikë kthese në luftën disa mujore. Duke qenë se konflikti në Ukrainë po i afrohet muajit të tretë, intervista e Bidenit dha një pasqyrë të re në të menduarit e tij, ndërsa zyrtarët e lartë amerikan shikojnë me shqetësim për shkallëzimin e luftimeve në Ukrainë. Presidenti Biden, i cili paralajmëroi javën e kaluar se rreziku i Armagedonit bërthamor ishte në nivelin më të lartë në 60 vitet e fundit, tha në intervistë se kërcënimet që vijnë nga Rusia mund të rezultojnë në gabime dhe llogaritje të gabuara katastrofike, edhe pse ai nuk pranoi të shprehej se sa dhe si saktësisht do të përgjigjeshin Shtetet e Bashkuara Putinit nëse ai vendos të përdor armë taktike në fushbetejën e Ukrainës. Biden ka paralajmëruar pasoja edhe për Arabinë Saudite pasi ajo u bashkua me Moskën në uljen e prodhimit të naftës, një veprim që mund të shkaktoj rritjen e çmimit të gazit me afrimin e zgjedhjeve afatmesme të nëntorit. Vendimi i vendeve të OPEC-ut të udhëhequra nga Arabia Saudite për të ulur prodhimin javën e kaluar nxiti zemrimin në shtëpisë së bardhë ku zyrtarët thanë se Biden ishte personalisht i zhgënjur nga ajo që e quajti një vendim shkurtpamës.
Agjencioni Evropian i Gjithësisë ESA ka nisur projektin i cili ka për qëllim krijimin e një sistemi që do të sigurojë energji elektrike për tërë Evropën nga orbita e tokës. Agjencioni Evropian i Gjithësisë ESA ka filluar punën në një projekt i cili në shikim të parë duket si i huazuar nga filmat fantastik. ESA planifikon që të krijon sistem i cili do të siguron energji elektrike për tërë Evropën nga Gjithësia. Plani parashek vendosjen e mira paneleve fotovoltaike 36.000 km mbi tokë, të cilë do të mbledhin energjin diellore dhe do të transmetojnë drejt planetit në formë të rrezeve të përqendruara. Këto rreze do të pritën nga antenat e posaçme, të cilat do t'i shëndrojnë ato në energji elektrike, e cila pastaj do të bartet te konsumatorët. Si pas ESA-s dhe kompanisë Airbus, e cila po bashkëpunon në këtë projekt, teknologjia është tani me provuar në shkallë të vogël, deri në 1000 watt, dhe pritët që së shpeti do të fillojnë edhe provat në nivellet të larta të energjisë. Ideatorët e projektit thonë se ferma e parë solare në hapësirë, e cila do të prodhon paq energji sa një central bërthamor, do të jetë në funksion brenda 20 viteve. Të ndruar shikues, me rubriken e fundit pa koment, ne kemi përmbyllur këtë edicion të zgjeruar informativ, duke ju falendruar për vëmendje, bashkëmiru pafshim.